Κάνε πρεπούντο ρομάν. Ακίου, εκαστού δικάν τι απλή ιστορία σκανδαλπίου της Πανόλη της Περπεστίνε. Ακίου είστε πασκόλ, είστε δε, ημπά είστε γόια κουρπλίστε. Με μέτς. Ελε νι δίτ, ηθότ μπαμπάι τι. Με άπης διάλην, μα λετζόει ιστορία σκανδαλπίου της Πανόλη. Στοτ κουρ, νέσαι μπράμα. Σκόβα μου, τι έρχεστε βάνω και στένια τα σότια. Σε αβέτσα ρίσαι να τκώ. Μου είσα 10-12 βιέτ. Φεμί. Θα στένια, αϊβούρα σε ζώνη, ηγούρα θα έω. Αού ζήγεν πά. Έλε δεν κθάνα στο βαστά, σε μωσί πάει πούτι του κέντε τζούρ. Λαβαρίτε και εμπιδούρ νόρα 4 γιούς πας δίτε, νόρα 9 το μιγέζετε καν κρύουν ιστορίνε Σκανδερπέο του Πανόλη γιτ νάτων. Duke e leggjuar atij. Kjo s'mjaftonte, kada. Kjo s'mjaftonte, kur i thoshën kapelan dhe ushtar trima, gata, xhani akiu, të shtë kata. Edhe njerë, edhe njerë. Deri në mëngjes. Edhe tash u prit, prit, a i qante, qante si fmi. Këto ka njëse të tregojnë për bekimin. Edhe qante, qante, edhe prapë, kështë edhe njerë. E kret, më kthejnë dhe nja 5-6-erë, kthejnë edhe njerë, kthejnë edhe njerë, gjarë. Tash u në umërzite, ju, thoshte u knaqa. Edhe kur e mbarova kre, tha, e mërë zoti matë ku je, tha. Po pak plira kishe të shkosht marrish, po more, tha, krye herojnë tonë, tha, ja more shpilë, po se nuk e ne gjallë, tha, të të rrinë, dhe fakë, dhe kështë, doli edhe bërtisë në bëltare, o, zotë, ke borë gabinë, thë shte bërtisë në bëltare, kretë. Po, personatë, edhe, erdi dita, më ktheu aty, tha, Barove ti me pa, dhe shkojnë ta në dyqanë, baba ju ka qenë shqitës. Po ka qenë shqitës që 17 vjetë dyqanën e ka qenë shqelur. Dit natë. Ka qenë djali ati presidentit Amerikanë aji. Ja, baba ju ka shku në burë për presidentit Amerikanë, për John Kennedy. Dhe ka vënë katipen aty, edhe kënarë dhe politikë dhe në qërshkjo, ka vdekë baba joni, dhe ne ka vrapa pëtonë, që i limre, Kennedy. Po, ne keme du se Kurti, edhe Kurti më ka lidhur rastisht në babe kemi Kennedy në Amerikë. Kennedy. Edhe shajnë diçka sërbisht edhe, i kën vjen pas 15 minuta është një gjip i matë më rranë, i dhënë i smajnë mani për... Smajnë. Për smajnë, mbyllë e dyqanin, ja, këtë dyqanin nuk mbyllë e tas njerë. Se kam mbyllë e ditë natë, shkonë njerë të këllënarë, mirë një vaj, sheqer, oris, mil, shkruen një letra, dy e linjë të dule. E shkruen, mora këta i smajnë, mora këta, mora këta. 17 vjetë, nuk dori asë një humbje. Pa 17 vjetësh, fillon t'ja vje dhe në dyqanin. I shqitëm ne 720 krerëve që buluam humbje që i bëm babës. Dhe, kre. Dhe kjo e gjakiu, erdi në dyqan, po të tregojt është një gjë që ta dishë. I tha, o, Ismail, këtë gjë, këtë gjëvatë, tha, ta mbashmend. Si ta mbashmend, djalimi, tha, nuk e ti mirti, i thoshtë e babës timaj, ta mbashmend. Tha, po, tha, ky është rasisht, djaliot. Dash, po të thema kiu, kur ishëm 12 vjetë, tha, këtë, Allahu e ka sjellë. Pse? Kam prej atje, pas kam vlerë shuqë. Po, edhe merë dhe menë, edhi si e mbaroj romanin, romani quhet Biza. E mbaroj romanin? Je pjanë që ka saj, mos haro, ha? Të gjithë thëmë këto vdicin, Biza. Biza është ajo të gurë të varëve, datë lindja dhe datë vdekja. Biza është në mesë. Bilemi Sabau është e përdor vje për djenë veresh në varrim, ja të regohëm titullin e romanit. Në qëfa është kjo viza? Pre këtu, të datë lindje, dhe të vdekja, kjo është jeta e njerëju. Viza. E, viza. Po, po e përmiri. E, ashtë, mi ja të regohëm Sabau. Dhe, në punë, themun, dhikë Sadua, që ishte tragedian, që varë është e me zëngjyrë, me kretë, në mes të dimrit dhe kuriqë. Edhe mirë të kosin, edhe i tremte shpirtrat e liqë. Për ato që martoheshin, që kishin pas dhe këshmet. Për është Gjamal, kam shkruar edhe për ato Gjamal. Ashtu. E dyta, ishte Abadi, kjo ishte tragediani Sadua. E dyta, përfaqësuesi komedisë ishte Abadi.
bazi i cili hypte gomarin, shkonte të ligata, edhe priste djelin dhe në mëngjes, edhe mirë të paguen rakit, zhvish lakuri që ati e rrethuar me dëllinja, me pisha, me kret, edhe mirë të rrethve të djelin. Mirë po e kuptoj, policia filluën t'i qërë një njërë, një gra, filluën edhe ju prish ati reatia. Si doktor, gjithë para të rrënjë të mamurës e të pajkonisë. Edhe pasaj, këj vinte më prapa në dyqanë. I pari që vinte në dyqanë ishte Zyli. Zyli ishte njëri që kështë qënë kaçak. Gjithë mojnë kështë jetu me kaçak. Qëmë një teshat, ato që s'mi qënë teshat, që s'mi qënë bukë me pogaqe, që s'mi sjellin dy Napoleona, shkoja vras babën, shkoja vras gjyshin, kretë, i shantazhon të njerëz. Mi po erdi partia, kretë, kretë, s'kishte buqi i Zyli. Dhe i thashtë e babës tim, dhe në hapish një lokume në mëngjes aty, ta më të sëmë gojën. Dhe i thashtë e bua, kam lënë, dhe në tavolinë, së në marim në peraftit, të duke si e vjellër. Dhe thashtë, vinde, babaj, kështë dhe një halëj. Atë hisën tonë nuk e kënë djerë, të shëndë. Hisëja ishte ato lokume, duhe shte aty. Po, fillon po kërkone në gojën. Po, edhe jo, ku janë të shte e Krede, 17 vjetë a një. Në ato 17 vjetë, ndodhin gjëra të çuditshme shumë. E dënojnë Kajan Zeko Frëngovën. E dënojnë për një vrasje që s'ishte më pare kërkish. 20 vjetë e dënojnë, ndeti 17 vjetë burkë. Për një arsye tjetër, baba e ti, Zeko Frëngova, këto Maqedonësit ortodoks, që ishin ortodoks prej, nuk i latë të vendose në Frëngovë. I tha, po ne jemi miki, tha në unë Kalishta. Mik tha, po jotë në Frëngovë, shkoni në Kalishta, atje s'ka burra. Në Frëngovë, thas, mund të vendasën ju. Dy fshatra afrën një tjetë. Nuk i la. E dyta, dhe shteti ju akmorë, ja dënuën djalin për një vrasje që se kështë të bërë. 17 vjetë një drëzohë, pa fajë. Babën të ratë matë jetë ambilë. Dhe baba im, i mbante me mjellë, me sheqerë, me vaj, me kërë gjithë mund, u thoshte, jakve keni karosën, shkoni mirë një buluar me duja misri, që mos e shojë njëri, natën 12 orat natë, e mirë një ato vitë atë, gjithë muaj. Dhe e mori vetë pushtetë, pse e uajep ti, si vaj mirë, po e gjyqanin, uajep, jo, ti armikëve të pushtetit uajep. A nese, ti duon të nga të rajnë, jo në përgjyqe, erë më dita, e vranë bariun e fshatit, e vrau shtria, e vrau në kufi, në Shqiprin, dhe e vrau... Dhe baba si që ishte përgjezi fshatit, shkon me këtë satën, me të përgjezjani, dhe dajtë të shkoj Tamari. Shkon një ofisere dhe ku shkoni? Tamari, dhe të kanë vra Abdullaj, bariun. Dhe tjo, Abdullaj ka dashur tiki në Shqipri, dhe pra ndaj e kemi vra. Pa Abdullaj ishte me dhenë, thëtë ku kështë e i, po ti kështë e i, ku kështë e i, kur deshte, thëtë ti. Jo, a i deshte ti i në Shqipëri, për ndaj e vranë. Pe ku e vratë, thëtë? E vranë për atje në Karakolta, në kupia atje, Delisa, për balë Skëndrebeu, të tjetë, për balë Rajë Skëndrebeu. A për atje e vratë, po, me qëfar e vratë? Me pushë, M28. Shkoni vini pushë në M28, unë do rria ty të më vristin mua. I thëtë baba i, i thëtë gjarë. Po përzirët në vendimet e gjyqit u shtarak. Ju e keni vra njëri ju, edhe unë kam qenë në luft. Edhe jakën e ka të djegur për flakës, i keni rënë për 2 metra apër. Edhe i keni rënë nga shpina. Dhe mbejt i babajin 3 vjetë në Beograd në gjyqit. Pastaj, ndërtoj shtëpi në Pjerishta, nuk e linte ushtria, dhe këtu është, a ishte zona ku ynin diverzantët që shkonin në Shqipëri, vrisin e prisin dhe këte eshin një Jugoslavi që merrin medalje. Dhe nuk, pas 3 vjetë dhe e fitoj gjyqin në balë, i thamë, po me kusht që t'i apish ujë ushtrisë. Jo, thar, ujë shimin, zivatim, dhe rrasët dhe lukë. Ne jemi vetë një familje, kemi rrugën tonë, termocentralin tonë, ujën tonë, dhe në të gjitha i kemi tonat, jo të shtetit. Edhe sot e këtë ditë. Jo, ajde, të babën. Ka qenë një burë i vërtetë. Unë pretë të paqë.